Mirdita, sot dëshiroj të komunikoj lirimin nga detyra të gjithë prefektëve të Shqipërisë dhe emërimin detyrë të prefektëve të rinj në mbledhjen e sapo përfunduar të qeverisë. Jemi në një fazë të re të procesit qeverisës, pas një sër reformash ndër të cilat reforma rrënjësore administrative territoriale që shënoi çeljen e një kapitulli të ri për nivelin e dytë të qeverisës, por edhe për shtetbërjen në Shqipëri. Dhe njëkohësisht jemi në çeljen e një faze të re qeverisëse, me disa sfida themelore për cilat lypset ndër shumë tjera edhe një institucion i prefektit i ridimensionuar tërësisht si një institucion përfaqësues i kryeministrit dhe i qeverisë në çdo qark. Padyshim, nëse do të kthejmë kokën pas, ky është një institucion që mbeti në hije, në një pozicion letargjik dhe ndërkohë dinamika e re e kësaj faze të re qeverisëse, si dhe pritshmëritë e larta që njerëzit kanë nga kjo fazë qeverisëse, kërkojnë një qasje dhe një profil të ri të figurës prefektit. Kemi ndërtuar një proces për rreth 40 ditë dhe në mënyrë aktive, por do thoja dhe skrupuloze, kemi vlerësuar, pasi kemi rënë dakord mes veti për profilin e ri të prefektit, një numër kandidaturash nga radhët e ushtarakëve të lartë që nuk janë më pjesë aktive e forcat armatosura, po që janë bartës të një eksperience të çmuar që ky vend nuk ka luksin të mos e përdor në funksion të ardhmes tij. Siç e thash, na ka interesuar në radhë parë profili, pasi kemi bërë një analizë të gjithë ecurisë në vite të institucionit dhe pastaj kemi kaluar në një filtër të imët kandidaturat potenciale, duke vlerësuar 12 prefektët e rinj për përgjegjësinë për shërbim publik pa kushte, për formimin e tyre të lartë profesional edhe për leadershipin e tyre, si edhe për aftësitë menaxhuese dhe ekzekutuese në një karrierë ku ata kanë qenë të përfshirë në sfida të rëndësishme dhe në detyra brenda apo jashtë vendit. Për eksperiencën e gjatë në drejtim, si dhe për një eksperiencë të çmuar që ata sjellin edhe në një fushë që vit pas viti po bëhet gjithmonë më sensitive dhe më prioritare, siç janë emergjencat civile, dhe padyshim edhe për aftësitë e tyre në funksion të një domosdoshmërie themelore të këtij mandati, që është vëzhgimi i
gjithë veprimtarisë së administratës shtetërore në raport me publikun, në funksion të një shërbimi gjithmonë më të mirë ndaj publikut dhe të luftës ndaj korrupsionit. Pa haruar faktin se në këtë proces, në ditën vijim, do të paraqisim edhe hapa të tjerë, por ky është një hap. Ne jemi të angazhuar vendosmërisht që fazën e dytë të betejës hapur kundër kultivimit të kanabisit, për t'i shkuar nga pas dhe për t'i vënë prapa hekurave rrjetet dhe elementet kriminal, si dhe për të rimar për publikun asetet e tyre të përfituara nga veprimtaria kriminale, roli i prefektëve merr një rëndësi veçantë. Sigurisht që nga prefektët e rinj kërkohet edhe një transformim rrënjësor i vetë institucioneve të prefekturave ku ata do të hynë duke filluar nga dita e nesërme, për të vendosur një kontroll plot, rigoros dhe efektiv në të gjithë fushën e tyre të përgjegjësisë, por edhe një kull vrojtimi për të gjithë veprimtarinë shtetërore në territor. Prefekti si institucion është një zyrtar me një përgjegjësi shumë të lartë, por këta prefekt do të jenë përgjegjës përpara qeverisë për situatën e kontrollit territorit në anë qarku, në kuptimin e marrjes dieni në kohë reale për të gjitha problematikat që pastaj institucionet e tjera duhet t'i trajtojnë dhe t'i zgjidhin. Vendosja e parametrave optimal të rendit dhe të sigurisë publike, për të çuar më tej një histori treguesish pozitiv, do të kërkojë edhe angazhimin e drejt për drejt të prefektëve, si interlokutorët në kohë reale të zyrës kryeministrit dhe padyshim edhe ministrit brendshëm. Nga ana tjetër, koordinimi, monitorimi, vlerësimi i performancës dhe i gatishmërisë së strukturave të pushtetit qendror në institucionet vendore, si dhe të vetë pushtetit vendor në funksion të gatishmërisë për të përballuar çdo emergjencë civile, do të jenë në fokusin e tyre. Me shumë mirënjohje për gatishmërinë me të cilën të gjithë prefektët e rinj e pritën propozimin për të marrë këtë detyrë jo të lehtë, sepse ambicia është e madhe, objektivat janë ambicioz dhe reforma që kërkohet në këtë drejtim nuk është e lehtë, si dhe me vlerësimin më të lartë për të gjithë, nga i pari tek i fundit në rend alfabetik apo në listën që unë do të paraqis, më vjen shumë mirë të informoj publikun se nga nesër prefekti i Kukësit do të jetë një kolonel në rezervë, zoti Zenel Kuçana, i cili ka përballuar detyra vështira dhe ka qenë edhe një ndër ata që kanë përballuar dhe sfidën e rëndësishme të krizës së vitit 99, që të luftës Kosovës dhe flukseve të vëllezërve dhe motrave të shpërngulura me dhunë nga Kosova për Shqipëri në atë kohë. Prefekti i Dibrës do të jetë një tjetër kolonel në rezervë, zoti Zhbedin Shehu, i cili ka kryer kualifikime afatgjata në Austri dhe në Gjermani dhe ka ushtruar detyrat e larta të komandantit të Akademisë Mbrojtjes, si dhe drejtori i drejtorisë burimeve njerëzore në Ministrinë e Mbrojtjes. Prefekti i Shkodrës do të jetë
një tjetër kolonel në rezervë, zoti Çesk Milja, i cili ka drejtuar një sër projektesh modernizimit të forcave të armatosura, ka kryer kualifikime në Gjermani, ka ambuluar detyrat e pedagogut në Akademinë Ushtarake dhe drejtori drejtorisë të ndërlidhjes me shtabin e përgjithshëm. Prefekti i Lezhës do të jetë një major në rezervë, zoti Gjergj Prendi, i cili ka pasur një rol të spikatur në strukturat ushtarake të rezervës dhe ka kryer një sër detyra të rëndësishme në kuadrin e forcave të armatosura. Prefekti i Durrësit do të jetë një kapiten i rangut parë i forcave detare në rezervë, ka kryer kualifikime afatgjata në Turqi, ka mbuluar detyrat e shefit shtabit të forcave detare, si dhe komandant i distriktit detar. Prefekti i Elbasanit do të jetë një general major në rezervë, komandant i brigadës reagimit shpejt, shef i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, me kualifikime në Holandë, Kroaci dhe Gjermani, zoti Maksim Malaj. Prefekti i Fierit do të jetë një kolonel në rezervë, drejtori i drejtorisë modernizimit Ministrinë e Mbrojtjes, drejtori i drejtorisë ndërlidhjes me shtabin e përgjithshëm, me kualifikime në Shtetet e Bashkuara, mban gradën doktor i shkencave, ka drejtuar shumë projekte të rëndësishme të modernizimit të forcave armatosura, zoti Baki Bala. Prefekti i Beratit do të jetë një kapiten i rangut parë të forcave detare në rezervë, komandanti i distriktit detar, drejtori i kantierit ndërtimit të anijeve në Vlorë, drejtues në disa projekte të rëndësishme të ndërtimit të anijeve moderne të forcave detare, zoti Arilla Dafa. Prefekti i Vlorës, edhe ky me një arsim ushtarak dhe civil nivelin universitar, ka shërbyer për kohë gjatë në forcat armatosura, zoti Flamur Mamaj. Prefekti i Korçës, general brigade në rezervë, drejtori i drejtorisë personelit në shtabin e përgjithshëm, komandant i forcës ajrore të Republikës së Shqipërisë, me kualifikime në Gjermani, me gradën doktor i shkencave, zoti Dhori Spirollari. Prefekt i Gjirokastrës do të jetë kapiteni i rangut parë të forcave detare në rezervë, komandant i Akademisë Forcave Detare, atashe ushtarak i Republikës së Shqipërisë në Itali, me kualifikime afatgjata në Itali, zoti Astrid Aliej. Dhe për ta mbyllur me prefekten e Tiranës, e para kolonele në historinë e forcave armatosura, kolonele në rezervë Suzana Jollari, komandante e Akademisë nën oficerëve Thompson, drejtore e drejtorisë inspektimit në Ministrinë e Mbrojtjes, me kualifikime në Holandë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e aktivizuar në forumet NATO-s që lidhen me barazinë gjinore dhe çështje të tjera. Këta janë 12 prefektët e rinj të Republikës së Shqipërisë. Unë jam i bindur që me integritetin, eksperiencën, gatishmërinë e tyre për të shërbyer popullit shqiptar pa kushte, do ta çojnë institucionet e prefektit në një nivel tjetër dhe do të jenë një vlerë e shtuar në përpjekjen e qeverisë sonë për të bërë shtet, për të luftuar vendosmërisht në çdo pjesë të territorit krimin dhe korrupsionin, për të përballuar me shumë më tepër dinjitet dhe eficiencë emergjencat civile dhe për të koordinuar punën mes dy ministrive kryesore që lidhen me punën e tyre, Ministrinë e Brendshme për një sër aspektesh dhe Ministrinë e Mbrojtjes si ministria që merr në kuadrin e reformës së ristrukturimit përgjegjësinë për emergjencat civile në Republikën e Shqipërisë. Shumë faleminderit. Patjetër që mundeni. Përshëndetje, Indrit Maraku, ABC News. Ju folet për një profil të ri të prefektit. A do të kenë këta prefekt edhe kompetencat e reja ligjore? Dhe pyetja e dytë, në dorëheqjen e zotit të Visha Jazilika, a shpjegoi motivacioni i kësaj dorëheqje dhe a është e vërtetë që është dakordsuar me ju një veprim i tillë? Mund na sqaroni këtë pjesë, lutem. Për pyetjen e parë, mund t'ju them me bindjen më të madhe se legjislacioni ekzistues ka të gjithë hapësirën e nevojshme që
detyra e prefektit të kryet më së miri në funksion të gjithë objektivave që ne kemi dhe në funksion të qëllimit madh që kemi për të bërë Shqipërinë shtet. Për sa i përket pyetjes dytë, kalojmë te e treta. Pyetja ime në fakt nuk është brenda temës, por doja t'ju pyesja për zhvillimet në Himar, a ju ka shqetësuar qëndrimi që ka mbajtur Athina zyrtare, a ju ka shqetësuar qëndrimi i opozitës apo i zotit Dule? Kalojmë te pyetja 4. Përshëndetje, Jonjada Koçe nga Klan Plus. Zoti kryeministër, pse i shkarkuat të 12 prefektët e tjerë on blok? Kush ishte argumenti, le të themi, që u bëri ju që t'i shkarkoni të 12 një herësh? Argumenti është çdo njëri nga prefektët që janë këtu on blok. Ju falenderoj shumë për praninë tuaj. Siç shohin gjithë, ju jeni në punë, nuk jeni bojkot. Bojkoti është i pamundur, sepse pa mua nuk ushqeni dot. Më pas.